Pasó, zot premte ora 6, top Albania Radio. Ka jetë për te futbolit me lidhjen tonë të përjavshme me zotin Avni Ponari, presidentin e Federatës Basketbollit. Mirë mbrëma, zoti Ponari. Mirë mbrëma, Manush. Sa i madhe që të mimbro, Manush. Ore, tani duhet të dish një gjë njëre mirë. Këtu imi dy Manush, që njëri fakt është Glenti Nallbani, i dy t'ja mund. Ky zëri jëmë vërli përhershim, që të prezenton është Glenti Nallbani, autori programit dhe autori proces sportiv. Ky dyti që pse tani jam unë dhe ne qemi bashkë në linjë. Po më pëlqen prapë kur thotë më mbrojmë unë. Jo, do tani mos jeni në tropoj kjo është pjesa turistike. E disim me turizëm sot, lutem, a le të shikojmë basketbollin plan 2 vetëm sot. Çfarë të flasim sot? Jo, tani se pak me turizëm në tropojën. Tropojën, po çfarë të flasim? Tropoja është vendi më i bukur që ka Shqipëria. Erdhën dritat një, erdhën dritat se këtë merak kisha. Dritat nuk vinë, sepse tropoja prodhon drita për gjithë Shqipërinë dhe gjithmonë ai. Po pse më, po në Veroxhë që i sodhi dritat që në 61-shin, më në 71-shin kur e u sodhi. As kaq nuk bën të. Në 71-shin çojnë në Veroxhë dritat. Ja, ne prodhojmë drita me gjithë ato centralet e që janë në brigjet e tropojës, prodhojnë drita dhe ka drita gjithë Shqipëria. Të mëshme. Kjo është të mëshme, do mos ketë dritë tropoje. Dhe veçanta është se ne kemi drita vet. Po ve pa kuptueshme. Ah. Iqe, ecim. Po kështu është. Ecim. Vetbetiut, ndoshta. Na demoralizoi që ata gjon njeriu dur për të na i dhënë dhe këtë mesazh. Kthehemi ke basketbollit. Jo. Drejtori, çka kemi nga basketbolli? Zhvilluan ndeshjet e javës së dytë të ligës unike për femrat. Mund të na japi edhe disa të dhëna, zoti Ponari, çfarë ndodh? Klubet e Kosovës janë çik më mirë në këto dy javët e para. Po. Është kjo është e vërtet, sepse ajo që kemi thonë gjithmonë, dhe që mendoj që do ketë një loj lëvizje, por nuk e di, nuk jam i sigurt akoma, por që duhet barazuar financiarisht në fillim, dhe pastaj mund barazohemi dhe të kemi garë në basketbol, sepse kjo është basketboli, basketboli do mbështetjet financiare. Unë shpresoj që diçka do lëvizë, diçka do kemi. Presim marsin, tani vajzat vazhdojnë vajtja ardhja dhe naturisht kanë dhënë neshet bukura, lojtarët Kosova naturisht ka lojtarë më të mira dhe shumë më të mira, Shqipëria i ka, por jo atë në nivelin e dur, por shpresojmë që do ndryshoj në javët e ardhme dhe do kemi rezultate pozitive dhe për në favor të ekipeve shqiptare. Presim tashmë atë grumullimin në Vlorë, të meshkujve që është dhe jetë një aktivitet shumë i rëndësishëm një javor, dhe do jetë një fest sportive. Urojmë që ekipet tona të japin maksimumin në këto ndeshje, sepse ndoshta do kemi edhe rezultate pozitive. Le të shohim se si do të ecim dhe si do ta kemi këtë lloj tarë, këtë lloj aktiviteti. Nëse ky është vit i mirë sepse ka goxha aktivitete ndërkombëtare në mosha në basketboll dhe mos ndoshta kjo bëhet pak edhe një tërheqje për një pjesëmarrje masive, e cila nuk na mungon për ishte së vërtetës në basketboll. Po, edhe ajo është edhe një gjë që është shumë pozitive, shumë djem dhe vajza nga jashtë kanë kërkuar që të bëhen pjesë e moshave të ekipeve kombëtare dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është. Pra kemi ne duhet t'i peshkojmë edhe nga Turqia, edhe nga Greqia, edhe nga Italia, edhe nga Amerika, edhe nga Gjermania, pra djem që luajnë në ekipet shumë të rëndësishme jashtë dhe të cilat do bëhen pjesë ekipeve kombëtare. Kjo është një lëvizje shumë pozitive dhe një lajm shumë pozitiv për këtë federata realisht meriton përgëzime sepse ti piketosh ata, ti s'është dorë gjë e madhe. Shkojmë ke këshillat e dimrit. Jemi në dimër në mes të dimrit dishkurt sot. Çfarë na sugjeron zoti Ponari në fushën e sigurimeve? Ajo që duhet thënë është gjithmonë kohë virozash, kohë gripesh, kohë gjërash që janë të rëndësishme, por gjithmonë mbetet shëndeti, mbetet i pari, gjëja më e rëndësishme. Unë do të thoja që njerëzit duhet shkojnë të kompanitë të sigurimeve, duhet shkojnë të kësigali, natyrisht, sepse unë jam CEO i sigalit, dhe duhet të marrin siguracionin për të marrë mjekim ku do që janë dhe ku do që ndodhen, sepse është shumë e rëndësishme. Bëllë me pagua me lek në gjepë dhe analizat dhe shërbimet mjekësore në spitale private, klinika private në Shqipëri tashmë ka me 10, me 100 klinika private, ka me disa spitale private, pra janë dhe këto spitale private dhe këto klinika private funksionojnë ose me kartën e sigurimit që e japim ne, ose me pagesa në kesh. Atëherë nuk e kuptoj që akoma njerëzit janë të panergjësuar që të paisen me këto karta dhe të shkojnë të marrin mjekimin e duhur, sepse të
të jesh i mbrojtur financiarisht është shumë e rëndësishme. Okay. Dhe këto kosto janë mjaft të tjera. Sigurimi i shëndetit është një gjë shumë e rëndësishme. Nuk mund të ketë në Shqipëri një pjesë shumë të vogël siguruar, por duhet të jenë gjithë njerëzit sepse kjo është domosdoshmëri. Pra, kostot janë të ulta akoma, janë të lira. Kam edhe unë një eksperiencë personale sepse ne kemi bërë siguracionin çift tek Zoti Ponari, na ka kushtuar në vit 1500 euro, pra rreth 750 euro, 750 euro zonja në vit. Ajo bëri disa analiza në dhe ca gjëra në një spital dhe 200 euro ja dha siguracioni, ja ktheu asaj. Vetëm me një defekt Zoti Ponari, ja ktheu ke llogaria saj personale, jo ke llogaria ime ku i çova unë lekët aty. Erdhi 200 euro që po e mori ajo. Po si të qoftë, më mirë kështu. Ne duam të ruajmë edhe atë sekretin edhe pagesave edhe sekretin e vizitave. Pra gjithçka është personale dhe super. E drejtë për drejtë me individin. Super. Nuk ka pse të dish ti se sa ka harxuar ajo dhe se sa kemi paguar ne për bashkëshortën tonë. Pra ne përfundim son keq ka ato diskrete për marrëdhënien e vërtetë shumë mesh dhe klientëve. Në rastet e shëndetit shumë mirë. Okej, Zoti Ponari, ne të falenderojmë për këtë lidhje. Shpresojmë që këto aktivitete rëndësishme ndërkombëtare të basketbollit të na sjellin atë gjë në re që duam dhe kjo nisma dhe iniciativa e trive treve shqiptare që duan të bëjnë pjesë ekipit kombëtar është e jashtëzakonshme sot. Po. Falenderojmë. Shpresojmë sot kanë qenë dy sekretari i përgjithshëm i federatës dhe drejtori i sporteve kanë qenë në një podcast me kryeministrin, kështu që nuk e di se çfarë kanë biseduar, po di që kanë biseduar gjatë edhe për basketbollin, dhe ajo ishte ajo ideja që unë thashë, ndoshta do kemi ndryshime në të ardhmen. Pa Amerika nga vrënda, apo i përdor podcast e datë, qaj, kapitalist, biznesmen e Zotin Ponari. Për që kojmë dhe të rëmë jafë mbarë. Falenderojmë Zotin Ponari për lidhjen tonë të përjafshme. Ndërkohë ka një komunikat të Romës në lidhje me Superligën, del kundër presidentit Laporta dhe thotë nuk duhet të përmendi emrin e klubit ton, thotë në projekte të tilla. Ne jemi shprehur që nuk jemi pro, nuk e mbështesim pra Superligën në asnjë lloj mënyre dhe në asnjë lloj projekti që na largon nga paska frika cak dhe ne. Përveç Romës që është një komunikat e pak minuta më parë, ka folur edhe Feynordi. Gjithashtu dhe Feynordi thotë që nuk jemi pjesë e Superligës, thotë nuk jemi bashkuar asnjë projekt. Dhe Feynordi që mund të bashkoheshin është edhe klubet portugeze, Porto dhe Benfica. Pa i fleta forfe apo ka një indicie ky Laporta kur thotë emra klubi? Ja folur jemi 15 ka përdorur shumë emra të klubit italian, emra të presidentit të federatës italiane ishte shumë i prerë me ai shkundrama. Po ai tha që çdo në vetra pra kundër tyre bën çdo klub italian që do tentojë të marr pjesë do përjashtohet nga Serie A. Ato deklarojnë. Ideja kjo është pra që ata si mund të lejojnë. Megjithëse është pak një lajm i fundit. Ndërkohë vazhdon kjo deklarata e ligës për Bellingham që po hetohet mbi lëvizjen e buzëve. Sepse dje në ndeshjen e dieshme midis Realit dhe Getafes, ai në kontakt që ka patur me Mason Greenwood, ish lojtarin e Manchester United, i ka thënë me fjalë përdhunues dhe është kapur në kamera i moment. Anglisht. Po, në anglisht, po. Si i thon? Rapist. I ka thënë po, ata e kanë kapur në momentin. Nuk besoj që ka mësuar spanjisht kaq shpejt Berri. Dhe jo, ata vinë të flasin anglisht, pra siçi ka thënë ky lojtar anglisht. Dhe thonë që mund të shkojë drejt një dënimi dhe pritet zhvillime sepse kjo është një javë shumë e rëndësishme për Real Madridit, sepse luan me Real, me Atletico të dielën, luan edhe me Gironën javën tjetër. Që një pezullim dy javor mund të mungojë në ndeshje shumë të rëndësishme. Shumë si përfaqësor gazetarë sportive në Spanjë me çfarë merren, imagjino. Ne në Shqipëri jemi më përfaqësor. Ne merrem me gjëra të mëdha. Ata do inshallah ja gjejmë, do merren me këtë. Sot Daily Mail ka kushtuar të paktën 10 artikuj. Sepse Mason Greenwood është një personazh për cilin anglezët flasin shumë, duke qenë se qëndroi një vit pa luajtur për shkak të probleme që patin familje me gjyqin, me arrestuar në zonën e Servidhja. Pra janë momente historinë. Ore, kjo është ngjashme historinë e Klodurës duke ne, kupton? Ai një gjë tjetër ju e dim gjithë si përfundoi. Patjetër. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi më pas.